Gazetari nga Tirana, Blendi Fevziu, publikon video rrëfimin emocionues të ish ushtarës e UÇK-s Gjylsere Berisha, e cila pas ngjarjeve në Prekaz, në vitin 1998, ju bashkua radhët të UÇK-s. Ajo, edhe pse shkoi në radhët e UÇK-s si infermiere, kërkoi që ta ketë edhe një armë në krah. Ndjekim rrëfimin e saj në kuadër të platformës Liria ka emër. Të plot këtë e transmetojmë me njerë pas lajmeve qëndrore. Ju bashkan gjitha si motër medicinale. Dyku ka fillimi qëshorit ishtë një ofanziv, po është në fshatin Lubeqev, Levuni, thoishim. Edhe aty dulë në skenë, dulë haptas në atë, dhe më thanë, në terenin tonë, në uniformë, ushtria, me kusherit e mi, Gjevatin, Salajdinin, gjithë janë dëshmorë. Si motën medicinare, tash me ju, gjithë kun ka me qenë edhe, do një pushka dhe me më dhonë. Gjithë mobilizum, gjithë dolem në altë atje, gjithë ushtartë, dhere ora 2 natës, kom dhejt në altë atje me ushtartë, me blaun, djallin e agjës, djallin e halës, gjithë janë dëshmorë, se fshati 24 shpi, 13 dëshmorë janë. Kom lidhë plakët, kom pas emocione, kom pas shok që m'janë plagu, që m'janë vra para syve. Kom pas ushtari që ka qenë me plakë shumë të ronda, edhe ka qenë plaga që hapë, me sa unë s'kom pas as 2-3 gaza me mbulu ato, kom qajtë bashkë me ta. Zdo ushtarë që është vra, e kom përjetu si për vlaun. Një ushtri shumë e pastër, shumë e sinqertë, me tanat vullnet, ata djemë tri, ushtri, më përshërimin e vendit. Ne jemi viktim, para me ndohë ushtarët e luftës, ushtarët e UÇK-s, po shkën po denohën e sendë që kanë luftu për shlirimin e vendit. E ku ka drejsi këtu, kur shok tonë, shkën ushtarë tonë në për gjyqet hagët, e qëfar drejtësi është, kënë nuk e di që sheshe bota që sheshojnë, kjo është shumë pa drejtësi. Një ushtarë që luftan për shliru vendin e vetë, trojet e veta, vatërën e vetë tuk e mbrojtë. Gjithmonë, gjithmonë, dersa ta kam frimën e fundit, gjithmonë për Kosovën jem gjendje, gjithmonë.